Hey grupi, përshëndetje, unë jam Elis Sharka, jetoj në Milano dhe jam CEO i kompanisë tekniko SRL. Ne me shërbimet të tona operojmë përthuajse të gjithë Italinë, por kryesisht jemi të përqendruar në Lombardi. Sapo kemi përfunduar 3 mujorshin e parë me erin dhe ajo që më ka pëlqyer më shumë është ndërtimi një strukture organizative, shitjet, mbyllja shitjeve dhe strategjitë që ne përdorim për arritjen e qëllimeve tona. Problemi që po hasja tek biznesi im ishte delegimi, nuk po arrinim dot të delegonim në mënyrën e duhur, në kohën e duhur, personit që duheshë, ishte realisht ishte një sfidë e madhe për ne. Me strategjitë e reja që kemi marrë, me strategjitë e reja që po marrim, mendoj që ka një vlerë miliona euro. Pse dhembe? Edhem sepse ne shumë mirë mund të marrim një strategji edhe zgjidhim një problem, ose mund të marrim një strategji edhe zgjidhim, realizoj me sukses një qëllim. Kështu që ajo që ka shumë rëndësishme për mendimin tim është mindseti që ne krijojmë gjatë këtij rrugtimi, është fantastike. Çdo themelues i biznesi që mendon që i duhet apo si duhet ky program, unë do t'i thosha që shumë larg vetëm është shumë e vështirë të shkosh. Një grup ose një ekip mund të të çojë shumë larg në një kohë shumë e shpejtë. Për sa i përkthet kthimit nga investimi ROI, vetëm për këtë investim që un kam bë, ka qenë brenda 3 mujorshit parë 150%. Duke llogaritë që muajin e parë, por edhe muajin e dytë ne akoma s'kishim filluar të shitjet, po fillonim të ndërtonim disa sisteme të vogla. Edhe ROI ka qenë brenda 3 mujorshit parë 150%. Kështu që unë falenderoj shumë mirin për gjithë përkushtimin që ai ka. Është i mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Ej, ju përshëndes, ju uroj gjithë mirat. Ciao ciao.